të dashur për ju që po na ndiqni në këto momente, kemi një surprizë nga ato të mirat, nga ato të lezetshmet dhe që rralli dëgjoni. Do të kemi me zërin e tij të vërtetë tani në këto momente një nga kandidatët perpetua të gjitha korave dhe të gjitha zgjedhjeve, sidomos për zonën e Kulturës. Është ai i famshëm Azbi Kasaj. Mirëmëngjes zoti Kasaj. Faleminderit, më sot dëgjoj. Si jeni ju njerë? Faleminderit, jeni mirë ju. Mirë shumë, a jeni fuqishëm fizikisht, a jeni në humor, në formë? Po, gjithmonë kam qenë shumë i fuqishëm fizikisht dhe mendërisht. Edhe fizikisht edhe mendërisht. Po, të dyja janë paralel, se po si ke të dyja nuk mund të ecësh. Po, bëni në stërvitje, në regjim, çfarë bëni? Unë gjithmonë jam merë me sportin, dhe sporti në mbarë gjallë, dhe nuk ti alkohol, asnjë as duhana cigare dhe vetëm ushqime, vëllai. Po, ushqimi i lehtë kam përshtypjen apo jo? Ushqimin si çdo trupi unë jap. Tani i kam kushtet. Okej, i keni kushtet dhe më vjen shumë mirë që i keni kushtet. Ju kandidoni sërish për kryetar të Kulturës? Po, të Bashkisë Kulturë në Partia e Emigracionit Shqiptar. Partia e Emigracionit Shqiptar. Po, e udhëhequr nga Kostaq Papa. Nga Kostaq Papa. Po, më duket mua apo sikur ishte aleati i Ramës ky zotëria? Përfaqësuar me një koalicion me 7 parti, me 7 deputet të parlamentit shqiptar. Me cilët deputet? Ka deputet aktualisht? Po, aktualisht, në ata që janë futur në basi largimit atyre të marrosëve të PD-së dhe LSI-së, kanë zënë sa parlamentit. E kuptoj. Ju jeni bërë shpesh i famshëm për deklaratat tuaja, i bëni kastile apo i mendoni vërtet? Jo, në që se ato zbatojnë, njëzit gjejnë qëtësi dhe rafi, këpëna, nuk bënë për sholë, këpëna, unë jam i bindu që ato i kërkon njërzimi, i kërkon koha dhe prandaj bënë bërë, këpëna. Po, përshëllë... Qofin legalizimit asasit, qof legalizimi i prosesionit, okay. Në qeveria shqiptare dhe parlamentit dhe të nxjerrin ligjet dhe t'i bëjnë, këpëna, në filen të zezë, të janë të zezë. Dakor, për ju sështë po kandidoni për parlament, për shumë legalizimin e prostitucionit, normalisht do e fillonin Kulturë, për shumë. I dashur gazetar, parlamenti dhe qeveria funksionon në bazë dhe po funksionon në bazë dhe bënë atë që do baza, edhe qeveria dhe parlamenti e si në regullë, këpëna. Po, në që se bënë pasaj të shkëputur qeveria, nuk do ashashin dhe profesionin dhe poshtë baza e do so që të bëjnë në të zezë dhe në të zezë poshtë vivojnë. Për shemull, vinë që dhjive lotarive që bëri qeveria shqiptare. Hapi e shumë i mirë, por unë mendoj se nuk e ka zgjidhur përfundimisht. Dhe zgjidhja përfundimitare është kjo që unë kam në pingë në programit, si kërë bashkijat, bashkia do ketë një loto sport, të paguar nga anë e bashkis, një loto sport, të paguar nga Nga ana e bashkis dhe njerëzit vetëm të lozin pa lek fare atje dhe ai lojtar që kap ndeshjen do vinë te bashkia me lekët. Apo në këtë rast ne shmangim konfliktin në të zezë janë futur tani në bodrume si dhe marrin e lekëve të pensionit atë rrogës dhe hedhin në gazino në për loto sporti dhe do zgjidhja me drejtë shkoj që të mund. E kuptoj dhe më pëlqen sidomos regjizorit e emisionit ton, po i pëlqen edhe kjo ide gjithë stafit. Po ndërkohë të rikthehemi pak te slogani dhe programi juaj Puno pak, ha shumë dhe bëj qef. Po, Kosko Kokzima, që mban veten si lider, që për mua nuk i ka nivelet, më thot kështu. Kjo slogan që e si thot, mbasi para sa ditë isha me Partinë Zgjidhja. Dhe ishim në kongres atë edhe në sot kosë atë që i ke gabuar, sa ke edhe një slogan sa që nuk realizohet, sa. Okay. Puno pak ka shumë dhe bëj qëtë do sot. Në që se në kone në verit neve, punonim, korim një 2.000 social avien, kushte 100-500, qiko që avështë si e kishë, e korte, në zhete në anë, të zhvise, hizën karosa, hizën për makinat vjetra, ku kishë në të ko, pasaj mjetë e kalamen dhe e korte. Sot ka rritë shkenca, në që se e realizohet dhe realizohet, me një ato kombajnë, hip kosho kokëzimin ato kombajnë dhe korë 10 hektarë ditët. Dhe fuqia punëtore shikon. Okay. Dhe ka bënë mekanika bujqore. Okay, mekanikën bujqore do thotë, njeri do punoj shumë pak, do ajë shumë dhe do bëqef. Qarta, dhe me që jemi të qefi, a keni menduar se ku dhe si praktikisht do e hapni shtëpin publike në Kulturë? Si e quani atje? Po, shtëpia publike, në që se unë do bëmë kërë bashkjat, do bëmë një referendum këtu në bashki, që e lejon kurse puta, do të propozohet qeverisë e parlamenti që të nxjerrin ligjin, dhe do bëtë jashtë qendrave të banimit.
Qarta, në periferit këllëtyrës do ketë një këshu, një vënd për, për ashtu, do më thënë. Po, për shtëpi publike, këton ku dhe kryrë biznes për mendimin tim, fiton bashkia, fiton njëzit që kanë epshe për shekse, këton, dhe janë kontroluar. Qa kanë qef, qa kanë qef, se të gjova? Edhe shtëpia publike, është biznes, po. Dhe është elektrizuan dhe fiton edhe shoqëria bashkia këllëtyrë në këtë biznes. E kuptoj. Dhe shuan dhe epshet, dhe shuan dhe epshet atyre njëzë, epshet atyre njëzë që kanë qef seksin, këtun. Po, e kuptoj, ka shumë njëzë që e kanë qef, në fakt. Po, bashkia këllëtyrë këtë do të ketë falas, ndërsa të arrua të dalin në bashkite tjera, ose në vendet ku unë do ke mundësi të fjellë partner për para pra, atyre femë. Kusht do ketë falas, qytetarët e këllëtyrës apo administratë të bashkisë? Të gjithë banorët, të gjithë banorët e këllëtyrës, që janë në këtë teritor, e kanë gradë e shërbimit e shpia publike në hana i bashkisë. E kërës të tira dhe bikon. Si gratis, po me i farë limiti se mund të ketë fandaksur aty që nuk dalin nga vëndet. Urdo? Dhe i me i farë kufiri, jo këshu pa limit fare. Shkën njërë në ditë pakte, njërë në dy dita, njërë një ava. Ka e të duan e këtonë, ajo ato janë gati janë 10, 15, 20 dhome, nuk të sot gjerë këtonë. Dakord, dakord, shumë e mire dhe kjo ideja. Me gjitha të, ju e keni menduar praktikisht ku do i merë një këto punojse dhe seksit, a do i importoni nga jashta, do bënë i audicionet hapura nga drejtoria administratës publika? Jo, jo, ne do të shjevën të gjitha në jashtë, në Filipinët, në Kinezë, Kroate, Jugoslave, Ruse, në tëra shtetet e botës o këtë aty, për shemë 20 zoma. Këto 20 zoma të kene një femër aty, okay. Të 20 shtetet. Okay. 20 shtetet. Ajo që të rejtë më shumë. Që tjetë që, tjetë dakord edhe komunitetin ndërkombëtar, do më thënë. Në pa tjetër se bota e ka këtë shtim publike, ore, ne shqiptarët jemi akoma fanatik dhe nuk... Jo, po e zhvillojmë. Edhe ne bukës buki themi, zoti, ka se ndërkohë do doja t'ju pyesja në terma politika. A keni e para njëherë sa votues ka përgjithsisht Bashkia e Këllëtyrës dhe sa mendoni kësaj radhe se do arrini? Bashkia e Këllëtyrës vjen votojnë rreth 8000, ashtu regjistrohen rreth 7000-8000 votues dhe vjen votojnë realisht 4000. Okej. Okay. Pra që të bësh këta bashkia, këtu janë 3 kandidatë për momentin, Pruma Demokratike, Partia Socialiste dhe Partia Emigracionit Shqiptar. Jam i bindur se si përse dhe Fryma Demokratike nuk do të arrijë të numre votuese. A keni shanse reale kësaj radhe? Po, 1%, se unë kam gati 1 vit që punoj në Gjezit, dhe ua kam shpalosur i dyrt, si punoj të pak, si haqë shumë dhe si të qetë. Shumë mund të them edhe një tjetër për blektorin, se ka rëndësi kjo, u blektorin dhe të aplikoj sa i që në mandatën e parë, në një zonë do bëtë stanit, do bëtë bushet, bëtë edhe makina ty, fjesë atë mjetin zendë të këtuna, dhe do bëtë në momentin që milet zendë, dhe do fërët makina, dhe sa kulota bëtë në hati sot me lërdele, shqipi. E kuptoj, ndërkohë, zoti ka se një pyri që... Në këtë ku se direktori nuk punon, si që punon sot 24 orë, po punon 4 orë. Ndërkohë, na pyesin edhe ndjekësit dhe shikuesit që janë live në këto momente, pra nëpërmjet kësaj shtëpisë publike ju do zgjidhni edhe problemin e përdhunuesve, të cilët i akuzuat se do i tridhni ta, do ja prisni ta me gërshëra, me thika, me... Të gjithë ata që të shkelin pasaj, kur unë i kam kryer akuzat dhe shtëpi publike dhe do zënë një motra, një grua, këtonë jashtë dëshqirës saja, unë do marë masën me ekstreme, këtë donë deri në tredhjen, si që ka përë dhe Gjermani në kone luftës, që të mos i funksionoj fare, këtë donë, ose prejtë në penisit. E kuptoj, me aksesor, me gjëra, dhe me thëmë. Dhe, për një gjithë tërë, pia gjithë pejtë shumë këva janë. E kuptoj, e kuptoj, e kuptoj, dhe më pëlqen shumë kjo fakti, ndërko, a jeni bërë pishman për atë shprejën e famshme për ata që nuk ju votonin, ata me atë, me smundi, me gjëra? Tani që se të kemë një rasin, nuk kam një shprejë tjetër më të fëqishme, këtën, se ajo i zënë të kancerin e brytët, dhe dekin atë, që gjitha ta që shumë duha mua, kam bushur, ka plakosur dhe unë, dhe bravi që cili pëshakullit dhe fonit që kapëm të sekuensë dhe shpëndam të botën. Okay. Unë që të do arri që televizioni të tua që mund gjithë të gjithë të fushape, mund të aja për dhe ju atë surprizën, po dojetë gjithmonë javën e fundit të fushapës. Ok, dhe qëfar të i thoni kse radha atyre që do ju votojnë? Po, javën e fundit të fushapës, në që se do më kapë një ju, do të aja të juve.
Okej, po jo, e ka fjalën, jo për ata që nuk do ju votojnë, për ata që do ju votojnë, çfarë do i thoni? Të gjithë ata që do votojnë, dhe shumë votojnë, kanë një asenje, një surprizë dhe me ndërurë, që mund të ketë pjesë më shumë se kanë seri në grykët, ne do të bëjë javën e fundit të mbyllës fushat elektorale. Se mos filoni me këto, me magjira, me gjëra? Jo, është surprizë, i dashur gazetar, është surprizë. Dakord, atëre, javën e fundit të fushatës, zoti Kasaj, e kemi lënë një intervistë bashkë. Në që se do më kapni... O do të kapim që të shkejmë e të pra të punë. Po kundërshtarve tuaj politikë, qëfar do ju thonë në këto momente? Unë kam një lutje ose kërkesë për Lulzim Bashën dhe Monika Kryemadhin. Ata të mos i lodhin dhe të mos i gënjejnë me mbështesit e tyre, se kjo është një protestë partijake e të dyre këtyre partive. Të mos i lodhin me, po janë të menqur, hapësirë kohore dhe religjore, nuk kanë le të presin trenin e dy, do këtë se trenin pa nuk e zëndë të ta, nuk e ndalojnë do të gigantin e Edi Rama për të mos bëzë zhjire të këtëm. A, pëse ju jeni me Edi Rama, do më thërë, me sa kuptova? Ja, i qeveria, dhe i qeveria do respektuar për të mira që benë, dhe do kritikuar për të qia që benë, këtëna. Po, për të votuar e voton e Ramën? Tani, një minutë, uaj besi dhe Lulzimi dhe Monikës, se zgjedhjet nuk bëhen as për Partinë Socialiste, as për Partinë Demokratike, as për Partinë Zgjidhja, as për Partinë Emigracionit, po bëhet për të rinovuar këtë bashkiakt të arshëm. Dhe këtë drejt me liqe ka Ilimeta ka vendosur datën e zgjedhjeve, dhe zgjedhjet nuk i bëhen as Edi Rama, as Luli, dhe as kërkush, po i bëhen Komisioni Qendror Zgjedhjeve, si ka afatet, si pas kodit zgjedhjeve, që dhe këta i kanë bërë, këtëna. Që të muaj kanë përgatitur, një kuptar mund të jetë një qen tjetër, që mund të bizetojnë, i kanë përgjegjë këta, por pili që është këtë në. Jema. Në organizion Komisioni Qendror Zgjedhjeve, dhe sot, kush dëshëron të vinë në zgjedhje, që si ka se zëndri për shemë, zëndri. Do dhe partia me kapcioni, do dhe partia tjetër, tjetër me rrëtë. Po s'ka si logo të partive, rëndësi ka shpirti, rëndësi ka njeriu, zoti ka se me zipo pres, fitosh zgjedhjet dhe të vinë këllësyrë. Nuk i interesur Shqipërisë të bejlullua, latë e poshë njëzit sa delegacione, unë isha në datën në 11 maj, në proces në Lulzim Bashës, për para dhe në shkërën në mësis, në i kam të në të të në shqeot, që kishë në këtë delegatë e jugët, birokratë të PPN dhe përmet, që i që rëzën 200 veta, në të arëm në qatë aksi, dhe mësot Luli, aki të të në shqeot, këtë ju i në bashkuar me procesin, një është dhe të gjumon, jam demokrat, kam marë në proces për të parë kushinje dhe u bëjnë... Një pyetit fundit, një pyetit... E kuptova, gjithë suazën tuaj politike. Një pyetje fundit, zoti Kasaj. Atyre shikuesve dhe dëgjuesve që ne kemi në këto momente, çfarë sugjerimi do i bëjmë për sot në drek edhe për ditën e sotme? Si duhet handle, si duhet bëjnë qef sot? Unë kam mendimin, të gjithë votuesve të Shqipërisë, nëse të dëgjojnë mendimin tim, mendimi tim është dy partitë të mëdha, njëra është në lojë dhe njëra nuk është në lojë, të mos i votojë asnjëri dhe të mbeten vetëm me ata të smur që kanë. U kry. Azbi Kasaj, do të gjemi javë në fundit fushatës, të përshëndes. Përshëndes, faleminderit, Zebi, gjithë të mirat ishte. Azbi Kasaj, fatë mirësisht, nuk në malkojë këse radhe.